Hapësirat ishin publike të përcaktuara nga bashkia Durrës si vend parkim pa pagesë, por dyshtetas u merrnin para qytetarëve që t'i përdorin. Si rezultati kontrolleve të vazhdueshme që kryejnë specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore të policisë Durrës në subjekte të ndryshme ekonomike, është goditur një tjetër rast i përfitimit në mënyrë të paligjshme të pagesave për parkimin e automjeteve në hapësirat publike. Për këtë rast janë vënë në pranga shtetasit me inicialet AM, 32 vjeç dhe MK, 34 vjeç, të dy banues në Durrës. Ata, pasi u merrnin para qytetarëve për të parkuar automjetet në një hapësirë e cila ishte përcaktuar nga bashkia Durrësit si vend parkim pa pagesë. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.